Afan, tu nu ai așa în când, gând 90. A fond tu nësë. Kam jaftuar një status i reperit më të përfolur të momentit, Noizi, për të ndezë luftën e ti me Tunën, këngëtare nga Shkupi, e dim që Shkupi. Ka thonë, 17 këngë single për një vit plus 22 këngë albumi 39, se kjo ishë i Shqipënis. Më mirë kështu apo një këngë një herë në shekull. Ka shkujt Noizi në statusin e ti në Facebook që ja ka këthi Tuna. Se i ka thonë Tunës, i ka thonë. Ja ka bon. Më mirë një këngë në shekull me gahit se sa 50 këngë. O, ko shi, bravo. O, na në qitë ja u koshin, bravo, ko shi. Me ko je? U me kënë, unë me... Ku je, me ko je? Unë me, unë i ka t'ilin jam, po... Ta, qëre, ka ta pëse ma hupe. Mërë gjatë hupe. Që unë e vëzut tani. Qa hupe më su gjetë, ko shi. Kam jaftuar, ka që ka thot që në e zi tre voltohet edhe të postoj si përgjigje në faqin e ti një fotën nga Twitteri Tunës. Me mbi shkrim. Pse më duket mu shumë, apet i ka thonë, që ke kje që? Që i ka thonë? Kush më i ka thonë bajtë të përë? Që kje që, kësherja ka këtu jaltë i e? Mu marë, po shku shë marë a i të ashtu a që... Që a penja ke qikën? Që marë që hangoj, po që marë që penja të unë? Kusha, që që të unën, penja ti dhokin, fa? Po që marë të unën nuk e në gjë... Po boja që ka punë a dhokit të unës? Po marë ti, po që dhe në alti marë që të kojë, që a i të kojë... Dhe kopure, kopure, së alti. Po se këta dy, po thojnë që Tuna dikur bashkëpunëtor të ngosht një e djel, janë përfolë për një histori dashurie cilën reperi vete ka përpu... Njëherë këta po thë, bashkë ka... Po këqi, në lu brafi, lënë basë një takë. A ke një, jo Tuna ka qitë një kongë, e ato e ka, e kom një sën, e kom, dy, e kom një sën, për ty e kom një... Ku je ka i kalzonë marë ty, basë? Ty, e laj Kozmoni, thotën e vipin Londër, në Tiranë, zhdypin Prishtinë, shasë, atje, ku e din? Na lu mërë e erë mërë se pëm fluturën, a e këtë doktori? Po pra erën e rritë unës, Kozmonin. Pa shano po facesh. Po që shumë... Edhe Tuna e kishë vesh, ketë me skeleta një aty. Bile, bile, dikun kishin shkru Amerika, ako Kim Kardashiani, na e kena Tunën. Pa, po të vjen mërë, vre, kështë i që e ka fletë, po ku po lodhë në unë për Tunën e për frajerin e saj e për nëjësin e kush janë mërë këta, shka janë mërë këta që Tunën në nëngjo. Po që ta tjetë... Ja, këta për njohë i këtë. Po që ta tjetë... Kla ku është për njohë të tjetë. Ma, mërë, kështë i ma bratë ujë usonë të natën e bëllë bratë lisë e për zotë. Po lata, po dojtë me ditë shka më puna zogit u. Ja, bra, kështë i nuk janë t'interesu më fort me ditë për ta pasha zotën. Ma, bra, kështë i se s'lodhen për ta. Pësa ba që asit s'mërzitet, bashkë kur i grim për ta. Ja, altin, e ku për Mara Gubenia, pa bo mësu se kja, i ka mësu atja ta thmin me knu, me dalë parë para me knu, me mikrofon. Po kërish mësu se edhe mësu se ishe zoja, ta na bundi i ka mirë, regulli ka fort, i ka fort, edhe mësu së një në kish, mashallah i ku. Po dhe natën. Në gjithana. Pa da, po bëllate, se bëllë, bëllë ma... E, po bëllate, ndërru me ky ke kanari për sonte, unë e baca këtu prej First Channelit, prej otës bacës, ju të dojmë sonte natën e mire, e ju, njëjtë në orë, njëjtë në takik, nësër proma, kom kryeshune baca veç për juve këtu. Natën e mirë e bofshi.